Gjë tjetër që kam bler së fundmi është ky parfum. Në fakt e bleva që para dasmës dhe e mora për të dasma. Është Prada Paradox Intense. U fiksova me testera të revistës Vogue, sepse kam një koleksion vogël të revistave Vogue që o zot, është kemi 30 minuta filmim që tani. Po thoja dhe u fiksova me fix versionin Intense. I love it, edhe mora së përfundim 90 ml. Ne bleva të Douglas këtu në qytet. Dhe besoj e dini, që se dini, do të thoni me çmimin e online-it, sepse ishte gati 30 euro më lirë se çmimi i dyqanit. Edhe ajo gruaja kur e bleva, më pa i qikë si shtrejmë, këshu kur i thashe du me çmimin i dyqanit, edhe nuk më dhasë një tester. Jo se më vuaj nga tester, me dhe në të drejtën, se kam produkte plot, po. Por, në që se keri parë në Instagram, isha dhe të ky eventi pop-up i Prada Virtual Flower, Paradox, edhe kam disa tester se isha me burin, me pak o thëja ime, edhe a ishte kështë. Por pos që mori dhe lulja i që të më fëstoheshin mua tek buqeta ive me shumë lulja këtu, edhe shkom në dy vënde, njërë ma dha mua, i tha vajzës ishte aty, a ka për mua? Dhe i tha nda atinje, edhe sigurisht që e kështë për mua, edhe ishim tek pika e dy që ishte dhe pika kryesore, se unë kushkova tek e para nuk e dija ishte nuk ishte kjo kryesore, dhe më tham vajzat aty. Edhe shkojat e tjetra dhe mora dhe një tjetër. Now I have 3 more dhe po mendoj të marrë me vete këto në Shqipëri, mos marrë gjitha të shishe. Edhe kjo virtual flower ishte e freskët. Nuk e mbaj mend me çfarë më ngjan. Edhe shikoj, ka mjaftueshëm. Është e freskët. Nuk di më. Nuk jam shumë kështu e mirë me parfume, se mua deri vonë më jep një dhimbje koke, kështu që kam filluar tani të toleroj. Kështu që jam shumë e lumtur për këtë, fotot ishin shumë të bukura, ua kam treguar në Instagram ose bën më e keq se kaq. Okej, në Paris pastaj ditën e parafundit, ditën e fundit fare I think, apo shkuam tek Bourse de Commerce, ishte edhe kjo një galeri, do i vendos ta foto këtu, ishte kjo pjesa e bukur do e keni parë me këtë pasqyrën e madhe që futeshe me jo me këpucë, po me tip çorapesh gigante. Edhe ishte shumë cute, edhe aty ishte galeri sepse unë e mirësën, nëse do shkojmë diku, do jen galeri dhe muzeum. Tani t'ju tregoj gjërat që kam marr si fillim. Dua të tregoj këtë një herë që e pata porosit. Teknikisht është Vogue Friends, por ma bleu Mirsa, më thënë pasu Mirsa të më blinte, tek Vinted nga Franca. I think, po. Kjo është, nuk e dija që kështë qënë kjo edicion, është Jisoo e Blackpink, Vogue në mars 2023, kështu që sigurisht në 2023-in nuk kanë qenë në Gjermani, edhe kure pash më doli diku në TikTok, dhe është mirë se ma kërkoj qik e gjeti dhe e mora. Kjo nga qënimi në zakonisht që ka 4,90€, bajza është 10€, kështu që investim për atë. Shikoj pak sa e bukur, e adhurova këtë imazhin dhe prandaj e mora. Unë jam fan të sigurisht e K-pop in general, edhe kur i njoh grupet edhe i vlerësoj, po themi imazherin që kanë bërë një shooting e kështu, sigurisht që e vlerësoj, por nuk e mora si kështu si ishte Jisoo, do me thëmë, po e mora si ishte Jisoo që duke Eternal. Këtu ishte kjo Chanel, t'ju hapë në një foto që ishte shumë e bukur. Mi pradën, mirë sa po thoshte që sa shumë reklama, tha, kur fillon, më skinu, kur fillon, tha, vetë rivista. Love it. Tani, për momentin, kam një koleksion shumë të vogël, revista është Vogue, dhe kam plan që të marrë, të kem nga një Vogue për se cilin shtetë që vizitoj, në marrë ishtë aty ku existon Vogue, edhe, por duha t'jenë të veçanta, nuk duha thjesht t'jenë kjo që është në stil për momentin, dhe më thënë, duha që të më pëlqejnë fotot. Dhe kjo është pjesa e Jisoo, sepse e di që do kemi blinks që do duan të shohin. I love it, ju e dini kush e mban në ndenjë Mirsën. Mirsa është dhe më shumë e fiksuar sa unë në fotografi, kështu që we love these images. Edhe ky, pa e gris pa dashi, që kërë e më këta e pukur që look so much like a 2000. Zere se është ajo Adelina Smiley aty. Një foto cute të gocave, të Blackpink. Okej, testera të kështë e hequr kjo. Okej, një revist që blem në Francë, që Mona nuk e din, i morëm këtë.
Ka marrë një ditë suvenire për shoqen, edhe Mona ka ditë lindjen bashkë me Mirsën dhe bashkë me Giovannin, i përshëndes, tre my BFFs kanë të njëjtën ditë lindje, sepse why not? Dhe mora këtë revistën K-World, sepse Mona flet frëngjisht dhe me u duk shumë fani si gjë, duke që nësë është për K-popin, dhe ka dhe dy poste, sa doj që nuk ka si artikull për BTS, se BTS i promentin janë në hajetës, pra janë pushim në njëse janë në militerin. Kishte disa kuice, shumë kishte një recet, dy recet e qenken. Kishte disa info për anime, kishte për K-drama, ja ku janë K-drama, të ishte shumë cute, edhe mendoj që dojë përqeje shumë dhe i përqeje shumë Mona, sepse më praktikoj edhe frëngjishten. Ishte shumë kjesë. Nuk është se kishte shumë imazhëri, që shumë po të kisha marrë një për vetë, apo nëse do kishte inspirim për make-up. Këtu janë këto posterat që... është një poster, por... Pa e si t'ju kaloj, nëse kemi ndjekur në TikTok. Firma Misako është një firma spanjole, është kështu affordable, do me thënë. Më solli dy çanta, kam këtu vetëm njërën, sepse tjetërin që du t'i vendos një foto këtu, një pjesë të videos, e qova me çantë në Shqipëri, sepse rroba të thore këtë pjesën që kam quar shumë, me padi travel, kam quar rroba që dhe vesh për pushime, se ku ti merja me vete, do me thënë, bënin aq shumë me valigjet e avionit, thu ti si ishte një person i tretë. Kështu që kjo është çanta ime e re, është kështu për të dalë, le të themi, ka këtë si imitimi i lëkurës ponit, më thënë që është me fije. Edhe duket kështu. Ndërsa këto do ta lë këtu, ndërsa të si trajtë me kashte, me ngjyra e kam marrë me vete, se është perfekte për plazh. Ju thashë që morëm në Paris disa suvenir, përpos disa magneteve, që më duke se i qova për Tiran, këto nuk kisha besim t'i qoja me pata teve, dhe bëtë me valigje, këshu që i pata bërgati, po t'u atregoj. Këto janë filxhan me shenjat të horoskopit, kemi këtu për Monën, edhe veselit dhët virsh, se të Monën e virgjë resha, edhe që ka duke të shumë cute, këtu ka simbolin, a really cute lady me këto yjet, këtu është blu nga brenda dhe kjo është si thua një additional birthday gift për Monën. Një tjetër që ka pas ditëlindjen në Korik. Ky është Lion. E nuk e di as edhe frëngjisht kështu apo një ka qenë anglisht, një frëngjisht nuk e kuptoj dot. Ky është Luani për Airman, shumë cute, the same regull, do me thënë, unë i kam shumë qef filxhanët, edhe pse këtu në Itali, këtu në Gjermani kam bërë disa, edhe në Shqipëri janë disa, kam pas lënë atë timin me Harry Potter. Po, nuk e kam marrë, jo. Edhe, mendoj që kjo dhe t'i pëlqej, mund t'a përdori për të puna, se e di që ndonjëherë bëhen shumë këto, dhe nuk ka të rezi njëri të marrë edhe një tjetër ekstra, por mund t'a marrë të puna, sepse she's a lion edhe she's a Leo, po tru, se të anglisht i thonë Leo, kështu që je. She's a Leo, dhe do që ta kuptojnë që të tjerë që është Leo, e këtu ka këtë. Dhe i fundit është për vajzën tjetër që ka patur ditëlindjen në Qershor, pra gusht korik Qershor, dhe kjo është për Eganën. Qikoj, duke që më kjutë, është gaforia, me shenjën e gafores, the same thing, ma dhe për të atërgoj gjitha bashkë, më dhe bashkë. Duke shumë kjutë, unë nuk mora një për vete, sepse thashë që kam disa. Edhe, si që thashë, mund të bërnë qikësi shumë për në shtëpi, por edhe Ergana mund të alërë të puna, edhe është shumë. Më përqe, më dukë shumë kështë frëmëzuse, do më thënë si kombinim gjyra, se po të ishë në atë linë u bëjkësha marë. Kur u këthëm nga Parisi, që ndrova në Belgjik, një ditë, më thënë, ditë që u këthëm nga Parisi, që ndrova në Belgjik të shpia Mirsës, dhe kur u këthëm, shkon në Düsseldorf edhe shkon tek një flow market, pra një treg i gjërave të përdora, dhe aty bleva këtë qondolin, se se kjo pjesa është varse e banus, këtë qondolin që është ser me gjitha, me këtë kështu si moonstone, si quen këto, jo si moonstone, si quet kjo, që është zakonisht në përora, dhe këtë unazën. Nuk këse ka lidhje bashkë, po i bleva të kënjëti person, edhe është shumë e lezeqme ka këto prerjet këtu. Mu duke se që nice statement ring, sepse unë fakti kam shumë qef unazat, përgjithisht gjitha bijut, përpos brëzilykve nuk kam qenë kur fanse.
Gjithat tjera t'i adhuroj. Dhe sikur patëm filluar të mbezdisin unazët dhe kam hequr totalisht. Dhe kjo më pëlqen së shumë si statement edhe duket shumë bukur, po kjo njëherë duket fantastike. Thjesht më duhet një zinxhir, më duhet të blej një zinxhir në fakt. Do shta kur të shkoj në Shqipëri, po dhe kështu nuk duket keq, po duhet blej një zinxhir sermi që ta vesh pa problem, sepse kjo është thjesht kundra ujit. Dhe kjo ora, nuk e vatam blera ditë, kam blera ditë tjetër, por nuk besoj se ua kam treguar. Është kështu si 2000s, edhe e adhuroj dhe shkoj, do t'i marr me vete këtë. Dhe këtë tjetërën, që kjo është kaq e vogël me thënë të drejtën, më vret pak kyçin. Dhe unë zakonisht mbaj orat nga e majta. Shumë vete mbaj nga e djatha. Dhe më has një qik dhe më kryon kështu den. Nuk e kam përvu nga kjo ora, mos e kam më të ngusht këtë dorë. Që me thënë të drejtën, bolle kam të ngusht kyçin edhe prap. Shikoni? Has edhe më lë kështu shenja. Po ta fusë kështu më poshtë. Është shumë cute, është shumë kështu dainty, shumë cute, por më has edhe më krijoshe, nuk është e rehatshme. Kështu që nuk e di. Uroj që ti bëj mamit tim, do ta marr dhe të uroj që mami im ta ketë këtë pak më të holl, që t'ja lë asaj, është shumë cute. Është shumë fine, do ta tregoj këtu. Okej. Okay. Gjëja tjetër që bleva tek ky flea market, morëm dy, një unë një mirësa, është kjo pasqyra. Është një pasqyrë e gjitha e derdhur në silver. Ajo kishte disa gjëra të tilla, kjo në fakt është e vjetër dhe duhet ta pastroj, do t'i fusem, t'i futem të pastër siç pastrojmë bijut, por që është kaq e rëndë edhe më duket shumë gjë cute për dekor. Tash mirë se s'po marrim një tinjon, dhe fakt nuk bënin lirë, na i la kështu si me zbritje nga 14 euro secila. Mund të na ketë skemur komplet, por mua më duk si gjë kështu vajzërore, thash dikush i ka pasur këto përpara, edhe ti ta shikojmë ne tani. Dhe gjëja e fundit që dua t'ju tregoj është, nëse mbani mend këtë kamerën dhe mendoj që do ta marr me vete kësaj radhe ku shkoj në Shqipëri, Kodak më solli një tjetër version që me thënë të drejtën kur pas se sa lek bënte. Më i kuçik. Ky është Mini Shot Era 4. Edhe është gigant. Më bërë një shorts për të. I mean, the difference. Por, ky printon foto 4 ore, I think, po. Dhe këto janë foto që printova për demonstrim. Kemi këtu foto të dasmës se një ish kolegeje, që përqafoj gocat, I miss you girls. Kemi një foto historike të Darius, Regana, une dhe Gjena. Edhe një foto me Mirsën, një nga pak foto që kemi, sepse Mirsën nuk mund të kapësht për foto, my god, të do të kemi që në të. Që që këtë ishë në printimet e mija, dhe kjo gjëja është arm e ftot. Si të thash, do shkëm për pushime, uroj që të jetë airi, uroj që të jetë uj pastër, sepse po më thonin që nuk ka qenë mirë këtë vit, edhe do vitë shumë keq pak sepse jugu për atë mbahet për ujin e pastër, ai sa është akulli i ftohtë, por që mendoj që do ja kaloj mirë. Është qef, edhe kemi patur fatin që të shkojmë shpesh herë këtë vit në Shqipëri për arsye të ndryshme, më shumë për gëzime, por edhe për jo për gëzime, edhe domethënë të vjen keq që vazhdimisht dëgjon lajme. Nuk ti si them, tronditëse, jemi mësuar në është bërë mëndja apo veshë i kalo, por të thuash do me thëmë 500 herë falinderit që pata mundësin që të ikja. Sepse realiteti është që unë përshumë nuk këse rria shumë në lajme, apo dëgjoja shumë lajme. Normalisht marrin vesh shumë nga jeta e shef dhe këtë kisha që kur unë isha në Tiranë. Por nëse e rini, apo nëse e dikush që ti, nësa dhe nuk punon fare në për dikë tjetër, nëse ti punon për vetën tënde, nëse ti ke një shoqëri shumë të ngusht, apo punon ai shumë sa nuk del, nuk të është rastisur të merresh me njerëz, ku dëgjon me persona të tjerë, firma të tjerë kështu, edhe nuk e kupton se ku është vërtet Shqipëria. Por mirë ata persona që i duhet, domethënë që të përballen me realitetin shqiptar, me këto situata që ndodhin në vendet si ka
po them këtë shprehjen tipike tonën si Kabul, dhe të mendosh që ndodhin vrasje, ndodhin barbaritete, ndodhin gjëra në pikë të ditës, mbulohen. Nuk e di, do të thënë disa raste, se fakt nuk kemi folur dhe ja, bëj një video unë edhe shkon në një orë, sepse kam aq shumë për të folur, por më kanë prekur shumë rastet, si rasti i atij zotrisë për mini kredit, që pastaj procesi mini kredive gjithashtu u vetë flijua, sepse kush e di se si, por këto janë gjëra që ka njerëz shumë të tjerë nga pasë dhe mendoj unë, allegedly. Ke prasysh, pa te kam pas një serial korean që het Little Women, ke prasysh se ka dhe shumë filma me këtë e libri e këshu, por ndodhe një taj gjë, dhe më thënë qëfar i ka ndodhër këti personit, këti përgjesit të malë, ndodhe të kë filmi, edhe kur e mëra vesh, dhe thënë bre një lidi dhe tha se gjësi janë gjërat, edhe me thënë të drejten, të kemi mundësin, më thënë lutem, thjesht të kemi mundësin që të kujdesim për familjarët tanë, për më tepër mami, babi, motra, vllai, kushdo që është në Shqipëri, dhe them faleminderit që kemi ardhur këtu, sepse këtu nuk ka korrupsion dhe nuk ka gjëra që tek dera, që të roja, më korrupsioni ka kudo, po jo shumë më lart se ç'ne mund ta shohim ta prekim. Dhe uroj domethënë që vetëm nuk e di, Zoti t'i ndihmoj këdo që është në Shqipëri, se jemi në mëshirë të fortëve. Dhe njeriu nuk e dallon, nuk e shef këtë gjë, nëse është në shkollë, apo nëse është i vetë punësuar, apo thjesht punon tek një vend prej shumë kohësh dhe është mirë. Do të thënë, dhe kjo është problemi me ne sirinisë, unë e shoh vetë, unë kam qenë vetë, që ne nuk kemi aq të përfshirë, nuk na bie neve që ta kuptojmë, ndoshta e kuptojmë shumë vonë. Ose thjesht kanë ikur të gjitha dhe mirë kanë bërë, sepse që thonë kam qenë një nga personat që, po themi, jo kam shpresuar, se nuk kam qenë shumë e përfshirë, por rrjedhimisht nuk kam pas asnjë urrejtje, asnjë ndjenjë negative ndaj shtetit nga gjitha. Por tani kur shoh këto gjëra dhe shoh sa njerëz të pafajshëm, si puna, them, si ai zotria që larg qofun të ishte baba im, si ai tjetri që larg qofun të ishte vllai im, mund të ishte xhaxhi im, domethënë janë të kujdesu paralizuese, domethënë. Edhe unë jam person që nuk e se prekem shumë, po duke u rritur kam filluar dhe unë të jem njeri. Edhe janë, nuk e di, të ngelen, edhe të të prekin. Okej, okay, e bëra shumë kështu të zymt, shumë sombër, por është kjo realiteti, se unë si emigrante tashmë, ma dje, do bëj një video, se disa veta ka parë tani deri në këtë pikë, por do bëj një video, besoj një video e arshë, do jetë një update një vit në Gjermani, që do i tregoj çdo gjë si ka qenë përgjithësimet e mia, çfarë kam bërë, dokumenta, letra që mund të kem rregulluar apo për deri tani. Dhe them faleminderit që kam patur këtë mundësi dhe nuk do të jem emigrant që thotë, "Oh, Shqipëria, do shkoj në Shqipëri sepse në Gjermani u mërzita, nuk shtyhet, nuk bëhet." Faleminderit Zotit që jemi këtu, ne dhe si gjithë emigrantët e tjerë që kemi luksin të ankohemi për motin edhe për zemtësinë e vendit. Kur të paktën je për shumë shumë gjëra ndihesh i sigurt dhe ndihesh i qetë dhe plan i qetë. Gjithsesi, let's go tomorrow të shijojmë plazhet e Shqipërisë, edhe të takojmë njerëzit e dashur, edhe jep. Uroj shumë t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos t'ju kemë mërzitur shumë. Më shkruani poshtë në koment, çfarë do lloj komenti që keni, më thënë që kishë ndonjë mendim për këtë, për çfarë do lloj gjëje që fola, e vlerësoj shumë kur komentoni që më ndiqni videot. Ju përqafoj. Kujdesuni për veten dhe shihemi në videon tjetër. Mua.